Pasi që u pasë do të ta përdo Rusia vetën në Këshillin e Sigurimit të Kosovës. Jo, ai është gjatë 2007-2010 kur Rusia pranoi, Lavrovi ka pranuar propozimin e Ishingerit të dakorduar me Amerikanë. Po, thëmë, nuk e pranoi Atisarin. Po, nuk e pranoi Atisarin. Po, edhe filloi aksioni treshjes. Po, Rusia pranoi marrëveshjen Gjermanë-Gjermanë. Sa për ne, tha, ne jemi në rregull edhe sikur ta pranonte Serbia, ne do të ishim antar të OKB-s prej vitit 2008. Edhe sot me siguri nuk të kishim asnjërin prej problemeve reale, sepse e kemi përmendur edhe disa herë në studion e juaj, mendoj që problemet më të mëdha neve na ka shkaktuar peshqja mosnjohje e Bashkimit Evropian, shumë më të madhe Rusia Kina bashk. Do të ishte shumë ndryshe sot situata. Tash para mendoni ta kishin njohur 2008-ën dhe këto 5 shtete të Bashkimit Evropian. Ne me siguri do të ishim në MSA prej vitit 2011-2012. Do ta mendim liberalizimin e vizave më pas vonë 2013-2014. Do të ishim në proces, statusin e shtetit kandidat e kishim marrë Çmoti, do të ishim antar i shtetit, shtet antar i Aleancës Veri Atlantike Çmoti. Pra asnjëri prej këtyre problemeve nuk do të ishim në NATO Çmoti, thonë. Çmoti. Edhe ne do të bënim me vërtet bisedime teknike me Serbinë. Bisedime krejtësisht teknike, për të cilat përndryshës na ishte ngushtuar fare. Ne kishim thënë Serbisë që i bie të nënvizojmë, pra më rëndësish është njohja nga këto 5 shtete sesa njohja nga Serbia. Objektivisht, domosht sikur të ndodhte edhe më një herë pas shpallës së pavarësisë. Po normalisht do të vinte njohja nga Serbia drejt, sikur ta nisnin 5 shtetet e BE-s në vitin 2008, kujtohet që e fundit ka qenë Portugalia në tetor të vitit 2008, na pa të thënë portugez, ne do të jemi shteti i fundit. Pra do të ishin e thana krejtësisht tjera, ne do bisedojshim, ne do të kishim bisedime krejtësisht teknike në Bruksel, edhe Serbia do detyroj të na njihte. Jam i sigurt në skenar që në vitin 2023 ku jemi së Serbia do ta kishte njohur Kosovën Çmoti. Por u krijuan këto situata të pakëndshme, të cilat mund kujtohet, kem pas edhe një takim 1 ditë, 2 ditë para se Ahtisaari ta merrte Nobelin, qymi Nobel për paqe me vetoni kemi qenë në Helsinki te ajë.